of the series, Vladimir Mehta. I dëruar sekretarit për vjetësht i Partisë Demokratike dhe njeras drejtus politik i qarkut e pasanit në sfidën e 14 majt, Flamur Roka. I dëruar drejtues politik për qarkut e pasanit i Partisë Liris, Zoti Edmond Gjinasto. I dëruar kryetari i arshit i bashkisë Gramshi, Hasim Çekrezi. E shoh fitoren dhe ndryshimin në të sallë. Të mbushur plotë Gramshi Zotin Mishori. Gramshi në këtë sfidë do të vendos. Do të vendos të jetë përpara. Do të vendos të ndan rrokullimin në këtë kremin pa fund. Ku e ka shkuar ata qytetarë qendror dhe lokal bashkë. Gramshi të gjithë atimi, e që ka rrethet më të varfër të Republikës, ku do ka varfëri dhe mjeri. Gramshi e shkën në arrest total, nuk ka asë një shëpim, asë një vëmendje, pushtetarët lokal dhe qëndror janë shkëputur nga njerëzit, i ka rrethet të njerëz të varfëri e mjeri, i ka rrethet të njerëz mes të shtërësis pa asë një loj vëmendje. Ta u ka marrë botat nga fshokve dhe ka kësirë kurrizin. Ta është më është rada nga fshokve që të kësej kurrizin këtyre njerëzve. Këtyre të shetarë. Nuk pas gramë që sot një rrugë të njësime administrative funksionale një vjetore. Blokohen me titë të tëra gjatë periudës së timërit dhe njerëzit beten ares. Ndërko që bashkia ka rëgjuar miliona, miliona lek për të blerë mjetët, për ato flenë, atje ka të kukur, ju e tini dhe keni parë gjithë. Arëgjuar miliona, miliona lek naftë, për nuk shojnë një lek punë në rrugën e Gramshi. Ka rezerva i drike e Gramshi për ujt pishën dhe për fatitur, po asë kush nuk e qënë mendje dhe këtë problem jetikit të njërëzme. Dhe ta shme ju e tini, shumë shatra sotë, në periudhën në verës do duhet të mbushin ujë me kafsh nga kese disa kilometrë nërë. Dhe kjo është e fatfarime. E asë kush nuk e qonë mendjen të kjo problem jetik i këtyre njerëzme. Bashkim më të madhe të Gramshi. E gjerja të bashkim tëp dhe në fund të mandatit e dytë të gjitha fshatra ishin të reguluar në rrugë. E pra kjo është Hasim Çekrezi. Bari të rrëta më pojë të gjithë. Le të bashkohet një barë. Ajo është përra e tërë. Ata, një kërë në kërë e tërë. Një kërë në Zotë Sani Berisha. Kryetari Partisë të Liris, Zotë Ilir Mehta. Mirë se erdhët, doktor Mar Noka. Mirë se erdhët, profesor Edmond Gjinasto. Kjo ardhja juaj në ditë pashke, një auguri mirë për ringjalljen e qytetit tonë. Unë nuk do zgjatem shumë. Të gjithë këtu në sallë jemi vlezër, motra, baballar, nëna, gjyshër e gjyshër. Dua që secili prej nesh të festoj momentet më të lumtura me shokë, me familje, me nipër e me mbesa. Vërtet aparate digitale na e afron figurën, por na ka ftohë shpirtin. Pra ndaj që shpirtit mos na ftohet, që të gëzojme të dashurit tanë, gjdo më më të kryetarën e Partisë së Lirisë, Zotin Ilir Mehta. Nderuar profesor, doktor,
Përshëndesat të gjithë drejtuesit të partive politike opozitare Gramsci. Nderuar zonjë zotëri demokrat, mbështetës mbijetjes masë për këtë takim të rëndësishëm jo vetëm për mua personalisht, por edhe për gjithë banorët të bashkisë Gramscit, të cilët po presin me padurim 14 maj për të sjellë ndryshimin e madh me qeverisën lokale, pasi qeverisë si vendore ashtu edhe ato bashkisë Këndorën dhe ato bashkëjarët socialiste, për shumë vite e ka nëmë banorët të kësaj zone në mëshirë pavë. Ja se të rrëtë të parë të rrëtë, të një shkohë në të cilë të drejtorët Gramsci. Nga së lova në vaqë e të mërisë, e ku do kemi parë një dërshim të matë të fshatave, dhëtarë të praktisëra parurë, fare, apo të shkatërora, qëndës të dhecore, dhe shkollat shkatruara, fshata pa ujë të pishëm, pa shërbime më minimale, kemi gjetur për banorën për fritë të deskashme. Mjerim në dhe trishtim, ku kam vetur për djetuar vetë moshe atyre, kur rinia ka ikur sa në zonat urbane për shumit që atyre në migracion. Nga mungesa shpesë për djetuar vetë në tyre, ka në ikur që nuk ka rrugë, nuk ka shkolla, nuk ka rrugë, nuk ka shërbime e core, pasi qeveria socialiste nuk në mbështetë. Por i vjetë i mashtron i ble votat në gjithë zgjedhje, e pas kësaj fondet taksa tuaja u fundojnë në vend e punë për militantë partije. Tenda për kushtetarë, oligarkët dhe pushtetit, dërsa për hallet tuaja asnjë nuk do t'ia dikë kur çfarë. Të nderuar qytetarë Gramsci, ka marrë përsipas që këto zgjedhje të përfshijnë jo vetëm votuesit e Partisë Demokratike, por së pari do t'i falenderoj që pavarësisht situatës në të cilën ndodhemi, sot jemi bashkë. Të gjithë forca politike opozitare se përfaqësoi edhe shumicën e votuesve të majtë, të cilët, sikur se edhe ne, janë bashkëvuetës të kësaj qeverisë të papërgjeshme, të korruptuar në çdo qendër pushteti, ku vota atyre ka shkuar vetëm për të pasuruar kushtetarët e familjarëve të tyre. Përpara votuesve të bashkisë Gramsci, kam përmbledhjet e mia morale dhe intelektuale, angazhimin tim politik, eksperiencën tim në të drejtë pushtetit lokal, në ish komunë në pishe në dy mandate, si dhe kështetarë në bashkinë Gramsci. E mora përsipër këtë përgjegjësinë, në kërkesat e vazhdueshme, jo vetëm të demokratëve, por edhe me atë banorëve dhe grupime ndryshme shoqërore në Gramsci. Për të garuar për këtë bashki edhe do t'ju garantoj ju, që sot ndodhemi në këtë takim. Se ardhmja e këtyre nesër do të jetë në territorin e kësaj bashkie edhe do të jetë disa herë më mirë. Çfarë kanë bërë qeverisë socialiste s'paku për 8 vitet e fundit? Ka pasur çdo pushtet në dorën e tyre. Dhe çfarë kërkojnë? Në ngul me forcë në presion të jashtëzakonshëm banorëve të Gramscit. Si çdo zgjedhje ka premtuar të cilin hallet e shumta të këtyr që ka banorët të qytet. Premtojnë rrugë, por nuk kanë as rrugë as të shtruar dhe me miliona lekë për dhe ato rrugë që janë shtruar me miliona lekë për metër katror. Kanë premtuar shtëpi për të spasnet dhe shtesa nevojë. Por një pallat që ndërtuam në përgjitha familje në nevojë, po familjarë dhe darën drejtuesit socialistë, punojse të administratë të bashkisë. Në fshatë premtojnë rrugë, ujësjetëza, shkolla, ambjente dhe shëndetësore, po për ta nuk ka asgjë, rrugët janë shkatruar në shumë fshatë. Edhe pas të 33 vitesh, mungon rruga me zhavorë, edhe pse për këtë lokal është drejtuar nga kushtetarë socialistë. Por në vend që të ndoshe rrugë, ujësjetëza, të riparoshe shkolla, fondet orientoshe në tenda pa efektivitet, u bajatisëm në disa palatën qytet, të hidheshe miliarda në shtrime rrugicash që nuk kanë asnjë interes publik, të prokuroni fondet me preventiva të blerat shumë fishta, ku banorët në shumë shata edhe sot nuk kanë rrugë ujë të pishëm dhe shërbime të tjerë jetike. U bërë reforma territoriale në vitin 2015 dhe ju premtuva se do të ketë në shumë shërbime dhe do të ketë më pak administrat dhe fondet. Dhe do të ketë në shumë fondet. Do të shkojnë në shumë shërbime për qytetarë, për realitetit si një shërbim edhe këtu në Gramsci që fundet. Sot kemi dy fishin të administratës dhe pjesën me madhe e parsimumor dhe e profesionale. Me numër të shumë fishuar punëtojë shërbimesh, po që nuk punoj fare. Të gjithë familjarët e drejtuesit bashkisë, militantë partije, që vetëm punë që finë të bëjnë, vetëm të tërheqin lekët në bankomatet të fushë. Sot tim, ku të përqanë dhe në...
i dërruar Zoti Hagi Nashto, drejtues politik në qartën e ambasadës të Partisë Komunist. I dashur Zoti, kryetari i Partisë Demokratike Kodhel Çala. I dashur kandidati ynë për kryetar Bashkisë Gramsës. Është nderi veçantë, kënaqësi e madhe të flas para jush, të vi këtu për të paraqitur dhe mbështetur kandidatin tonë për kryetar të Bashkisë Gramshi, për kryetar tuaj të parë, Zotin Asim Çekresi. Asim Çekresi është një nga personalitetet më të shquara të Gramshit, një nga qytetarë më shembullor, një nga qytetarë më shumë Gramshi dhe qytetarët e tij, njëri që përfaqëson vlera më të rëndësishme tuaja dhe të mbarë qytetarëve të Gramshit. Por unë vi sot gjithashtu me krenari të veçantë, sepse paraqes para jush njeriu që ju keni zgjedhur, kandidatin tuaj, kandidatin e votës suaj të lirë, e ujdisë suaj të brendshme, e marrëveshjes suaj me votën, me njëri. Pra, asnjëherë nuk kam paraqitur në këtë rreth, dhe as nuk të cilë të duke se ka një shkretë në parë, kandidatet e lirë, kandidatët e dignitetit, kandidatët e besimit të qytetarëve. Miqtë mi, ne shkojmë drejt zgjedhjeve vendore dhe pa diskutim që ato kanë rëndësi shumë të madhe për jetën e qytetarëve në qytet, në njësi tjera vendore, në fshat dhe kudo. Në këtë kontekst, ju garantoj se asnjë do bëjë gjithçka të përdorë me eficiencën më të madhe fondet dhe parat tuaja. Do bëjë gjithçka të japë përgjigjen më të mirë problematikave të shumta me cilat përballet Gramshi. Dhe unë e ndjek zhvillimet në Gramsh dhe ndjej një dhimbje të madhe. Pse ndjej një dhimbje të madhe? Sepse nga një anë këtu ndodhen ndryshime epokale. U bën me liçej, u ndërtuar kaskada. Unisë një transformimi infrastrukturës suaj, por nga tjetër, u thëmë një gjë tjetër. Kudo ne kemi vend bekur, por nuk ka bekim më të madh nga Zoti dhe natyra, se sa të kesh ujrat që ka Gramshi. Ujës, pasuria e të gjitha pasurive të tjera. Dhe në këtë aspekt, Gramshi, nuk i afrohet asnjë rreth tjetër. Por sa përfiton Gramshi? Sa përfiton Gramshi nga këto pasuri? Prallore janë, në çdo aspekt. Unë dëgjova, kolegë,
Asidin, që as fshatrat buzdiqeni nuk sigurojnë banditje. Keli rrugore. Qfar pasuri është kjo? Do da datë, do datë. Qfar pasuri është kjo atëherë? A është i dekin? Apo i malkin për qyretarin? Do vitë të kruga. Pra, qfar përfitoj Gramsci nga ndërtimi i hidrocentralit? Pas përfundimit punimeve, asë një qindarë. Sepse renta e zhduku rente. Në vend se të linë të ju, dhe kudo shqiptarëve, lokale, autoriteteve lokale, rente, për minjerat, për ujrat, për hidrocentralit, për gjitha, aktin e parë, një aktin më pa moral. Hoqë rente për t'ja ngrohur xhepin vetës edhe oligarkëve të tij. Vinë tek rrugë, e ke shumë drejtë, e ke shumë drejtë. Mungesë e rrugëve, një fshat që nuk ka rrugë, miqtë e mi, po të mos kishtë edhe elektricitet, mund të arqosh 300 vite mbrapa. Po, se të kishtë, edhe 300 vite më parë, edhe 500 vite më parë, rrugë ka patë, po kanë qenë rrugë qërësh. Sot ato do t'jenë rrugë makinash. Shkoni dhe shqipi rrugë të Kotkës, rrugë të Hoqës, rrugë të tjera me radhë, rrugë të fshatave, janë absolutisht të nivelit me sjetarë, bandë, bandë dhe vetëm bandë. Sa kanë asfaltur gjatë këture viteve, 8 vite, 10 vite, sa kanë asfaltur? Qfar kanë bërë? Zero dhe asë kanë një majdo ato që janë asfaltur dhe parë. Njerë këte, aja asin, me bjerë mësë, aja dhe gjuhë të flasë njerë për Gramsci në parlament, unë nuk e kam dhe gjuhë. Nuk flasë nga ta të një, jo, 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 e di si mbahet mua të kjo dhe më hapta, të i, se nuk flasë një herë për qyetarë. A ta flasë një vetër për qyetarë, për sukseset, dhe qyetarë për ta nuk egzistojë. U griti deputet e tyre dhe shtojnë një qka për fërmerë, dhe shë hangrit me ne s'ka të gjallë. Nuk egzistojnë qyetarë për ta. Panema rrugë, panema shkolla, panema prodhime, asë që, më thoni ju, djepo në gjoja, 168 kilja qepe, po pse, se vi nga Kina, po ka që të nga nërë, e shkatroj një mujësim, i shkatroj fërmerë, se hapin Balkan në hapur, dhe vërshoj nga të katerarë, në një kohë po më garantoj ju, së më nuk e një të avtu, po di fshatën dhe vo, të cila, në qovë se do kishin tregun sigur, prodhonin qepë, jo vetë për Shqipëri, po dhe për Kosovë dhe Makedoni, se e të në shkabatë në qepë. Qa ndohë? Qa këndohë, tani? E këri mbore ju? Ka kap lopatën tani, dhe kaloj nga vethin vreth me lopatën dorë, se gjoja po më djelin përë. Prishti! Prishti, zhani! Nata, në dheu në asaj lopatë, aj në rratë të parë, do në rrëherë i syve qyetarëve se nuk është zoti të balafaqohet në asë një rast me asë një kandidat ton në asë një bashki. Tuk është një që, a duhet që të përbalemi në televizor njëri me tjetër, o të ti themi, a do që kemi njëri tjetër, që o themi të vërteta njëri tjetër para jush,
Këta se pranojnë. Nuk ka kandidat të tyre, këta janë qihie, më zëtëri. Frikantat! Nuk dalin nga plastie të në televizit. Dhe pashtaj, merë lopatën dhe mendojnë se do mashtrojnë me lopatën. Merë lopatën dhe do të mbjellë Prishtin, do të mbjellë gjithse, 3.605 në qofë se nuk gejim. Po ku e kanë halë? Ha, kanë halë të këpylli 1.000.000. Të këpylli që bashkë për e mbelin pretendojnë se kanë mjellë 1.000.000 në Tiranë. Por, të thëmë vërtetën, kur, në amë, bërë ato garim dhe shia që ajo ishte një gjë turqë, një mashtrim banali, pa përgjeqësën, pa to, 1.000.000 duhet të pakten ata që kanë elementare matematike, duhet të pakten 600-900 hektar, optimalisht 900 hektar. Kurse parku i nia ka gjithsej kretë të dëmite. Pashtaj të kuptohet që 1.000.000 kanë djel para për 990.000 filiale. Dhe të në brapa, po si kanë djel, kanë vjerë me një pish 10 fish dhe qmimit, kanë ble pishën 5.600 euro. Po, me fatura. A tërë kyme që e se ka dalë gjithë kjo skandal, merë në patën dhe kujtonë se po mashtronë. Ndajte, ne duhet balafaqojmë gjëra, duhet balafaqojmë të vërteta. Me datën 14 maj, ju sigurisht që do votoni njëshin, koalicioni, do votoni njëshin, ashtu të shpesin. Por të jetë sigur, se keni votuar në një votim historik. Keni votuar për fatin e Shqipëris. Keni votuar për fatin e familjes shqiptare. Keni votuar për fatin e qytetarëve të Gramsit dhe të Shqipërisë. Në shekullin e vjeçar, ne na ka mbajtur familja, pa diskutim. Ajo ka qenë, streha, votra, e cila ka garantuar jetesën dhe mbijetesën tonë. Çfarë duhet të bëjmë këta? Këta duhet të shkendin në familje dhe gjini. Po, këta po fusin në shkolla dhe në kopshte dhe kanë filluar në Tiranë gjërësisht, priti një, priti dy. Këta fillojnë dhe i pyrësim fëmijit në kopshte, qëfa gjini e përfron? Pra, këta eqin me një platformë të degradimit të plot të familjes shqiptare, të degradimit të plot të shoqërisë shqiptare. A ka normë morale që e pranon këtër që Shqipërin? E pranon? E pranon e pa. Pse e bëjnë këtër? Pse e bëjnë këtër? Pristi, atë e bëjnë këtër sepse duke depersonalizuar. Se naturisht, nëna ka shëjtërin e ti, e sarë. Baba ka autoritetin e ti. Naturisht, gjinia është ndarë që nga Eva dhe Adami, e tjerë në rrë, por duke i fshi këto, këta transkriojnë njeriu e pa personalitet, njeriu që s'di se kush është. A mund të vazhdojnë ne, a duhet të ndalojnë ne, këte agresion të të nërshë në shumështira ka rejistuar, këtë të vazhbitë të nërë, duke vjedhë, asë njeri, ju do të uni me shdo socialisht, me shdo qëretar të grëshën, me shdo mikë ku do që e kejë, dhe të paracisti këto fakte. A janë të vërteta këto? Atërë, si mund të votojnë në atërë? Si mund të mashtrojnë njëri i cili gjdo ditë të mashtrojnë? Si mund të pranohet një kërë bashkjak që zhjetë me danë balë për balë, me asinin këtu para jush, të vi, ka frikë, Bravo! Super!
Këtë në dira, hajte po të abajnë në studio. Të darim edhe të anëmojnë të gjitha dhenër të familjarën të ti. Le t'i numrojnë të mija. Le t'i numrojnë të mija. Hajte unë, foti, ziri, cita tja, aski. Ndajte, sigurisht që kemi detyrime. Kemi detyrime parë në shparë, do t'u jetari. Të tregojmë si këni përdojnë para të tuja. Por kjo është gjithë shka në dorën të ujë. Ndajte, në 14 maj, votoni ndryshimi. Ndryshimi është në dorë tuaja, dhe kur do njëherë, në 32 vite, vota juaj pesh më të madhe, vlerë më të madhe, se sa ka me 14 maj, nuk ka papi. Mos harroni një gjë. Çdo vot përpara me Tiranën është vot për forcimin e pushtetit të tij për qëllimin e të mbështetur të gjitha pushteteve në dorë të tij. Nuk ka ku gabim më të rëndë se ti besosh çdo pushtet i njeriu. Se të votosh për t'ja forcua të gjitha pushtetet ati. Njëri që abuzon nga mëgjezit darë me pushtetin që i kanë dhënë qyetarë. Njëri që ka graditur pushtetin. Ndajte, vetëm kjo, vetëm kjo. Njëri i bequr, njëri që beson në biri, nuk përën ku t'i japë të gjithë pushtetin një tjetëri. Qovë dhaj, njeri u me i besurit ti, qovë dhaj, njeri u me i afrëtit ti, jo! Pushtetet duhet tjetë dëndara, pushtetet duhet tjetë dëndara për ndryshe, kombe dhe shoqi pësoj fatkesi të mëdha. Të dashur miq, këto ditë, kjo fushat, ka një rëndësi shumë të madhe. Fati i saj është në dorë tuaja. Fitoria është në dorë tuaja. Ndryshimi është në dorë tuaja. Po kjo kërkon një ekstra përpjekje, një përpjekje të re. Kërkon të ulme me çdo mik, me çdo djohur, me çdo tatë. Ta arsytojë. Socialist, pa parti, demokrat, qëfar në që tje? Dhe të marrën vendimet e duhura. Në mënyrë të veçantë, unë kam një apel nga zemra për të gjitha zonja, për të gjitha vajza, e Gramshit dhe Shqipërisë. Ky qëndrim sot nga i Shqipërisë, në fund të fundit, përcaktohet nga dhimë shumia jo nda i këti veri. Nga dhimë se të nejë për veri që po shpërbë, apo së nga dhimë se. Sa nga dhimë se të nejë për veri? Nga i cili po brak, po ikin, si kund historinë e veri. Në këte aspekt, nëna, botra, vajta, kanë, pa diskutimë, shumë herë në zhvilluar së sanet e tjerë, edhe dhimshurim, edhe dashurim, edhe ndjeshurim,